Rreth 10, mbi 10 shfaqe duhet kem punuar me piromanin, edhe kam një kujtim të jashtëzakonshëm, sepse veç faktit që kam punuar me të në shumë shfaqe, kam punuar me të dhe si bashkautor tek Kush e solli dorën time, kemi punuar së bashku ditë e orë të tëra në shtëpinë time, kemi shkruar tekstin në shtëpinë e tij, po ashtu. Do ta mbaj mend edhe si drejtor teatrit, të them drejtën që ishte ai që u bë një nga iniciatorët e vënjes në skenë të Natës me Hën, që ishte një shfaqe kundër sistemit të asaj kohe. Kështu që unë kujtimet me Piron janë të jashtëzakonshme, po ajo që dua të them është që unë Piron e kam bajtur gjatë gjithë kësaj periudhe, do më thënë, e kam bajtur mbi shpi në kuptimin që në qofë se kam mësuar diçka përsa i përket regjizurës, ata e kam mësuar nga Piromani. Këta e them me bindje absolute dhe kudo që kam shkuar, në ato që kam mësuar prej Piros, i kam dhënë, si me thënë, në jetë. A ishte një mjeshtër dhe jashtëzakonshëm përsa i përket mënyrës se si punon të me aktorin, se si punon të me mizansenën, dhe pa dashjen tënde, a ishte një profesor i jashtëzakonshëm. Do më thënë ti, thithje prej ti e vidhje zanatin në një mënyrë të natyrshme, të drejtë. Ndërsa ishte duke punuar, ndërsa ishte duke punuar me njëri tjetrin, ndërkohë që... Pikërisht, do më thënë dhe këteja kam thëmë Piromanit në një nga, kur shfaqja filmin tim të fundit, më mori në telefon, më tha të uroj shumë sukses, jam shumë i lumtur për ty, i thash, Piro i dashur, unë gjdo gjë që e kam, përsa i përkët regjizurës, e kam prej teje. Prej teje kam mësuar dhe do të kem gjithnjë, si më thënë atë, udhëheqësin tim përsa i përkët regjizë, edhe aktrimit, pa dyshim, por mbi gjitha mbi regjim, aji u emocionua, të në të drejtën, po ajo që është më rëndësishme është fakti që aji ka bërë shfaqe që nuk arrohen letë. Ju përmëndët Artur Oin, përmëndët General në ushtrisë së vdekur, që përmendimin tim është një nga majat më të larta të regjizurës shqiptare. Më në të shfaqe e kam parë dhe me teatrin e Prishtinës, e kam parë me teatrin kombëtar, dhe mund të them që pa dyshim ishte një shfaqe që arriti për masa europiane, sepse me që mbaj mënda e ka fituar edhe çmim në festivalin e Beogradit me teatrin e Prishtinës, dhe ku ka shpërfaqur, do më thënë, vlerat të jashtëzakonshme, jo vetëm të dramaturgjisë shqiptare, po mbi të gjithat regjizurës shqiptare.